është që tash për shembull tash si kulturë na jina mësu ende me marr me bo pyetje dhe me marr informata na shta prej nonave, prej tezave, prej hallave që veç mamat i kanë ose gjyshja mu bojt. Ose gjyshja mu bojt një 16 dit. Po, në fillim. Ose te... po, është, ende ndodh kjo, po normal nuk janë sana që shkanë qenë atëherë, tash kanë ndryshu, dhe më thonë, ka dhe mënyra ma treja, ma moderne, cilat preferohen për rritjen e fëmisë këtë rast, ose për cilin e shtatë zanis. Kështë që është diçka që mundën qiftet e reja mu pavarësu, paka shumë, e mësë me kërku gjithmonë dim prej dikuj tjetër. Do të marin gjitha, të më thonë, informata që ju duen në aplikacion. Normal, veç dhe ishta me cikë që gjithmonë numër ne është me shku të doktorit, të gjenekologës dhe pediatra, po kjo veç do të ndimoj paka shumë me këshila, do me thonë, rreth qasaj periude që veç gjindë të qifte.